إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله حمدي تخان زوت التجسيس باشا بكيمة تيتشوفشين ببنغمبير محمد i familjen shokt dhe mbi gjithë besimtarët musliman që ndjekin gjuhën të këtij pejgamberi deri në kiamet. Thot i madhi Zot në Kur'an, Allahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan. Ai Allahu është që ka bërë që shtëpia tuaja të jenë vend banim, të jenë vend strehim. Kështu Allahu na rikujton neve në librin e shejt, ashtu si që thot komentatori Kuranit Ibn Ketiri, na rikujton i madhi Zot një ndër begatit që Allahu na ka dhënë, ajo është begatia e strehimit që në gjuhën ne e njohemi si shtëpi. Begatin e strehimit, aty kur ne e gjemi qëtësin ton, fizike, aty kur ne e gjemi dhe thot strehimin ton, nga gjitha ato faktor të cilët mujë neve me na dëmtu, aty kur njeriu vendos e hjek dhe vendos petku në vetë, aty kur njeriu e run pasurin, nderin, gjakun, gjithçka mbrenda shtëpisë vetë. Kjo është pra gjithçka ka mbrenda dhe përfiton njeriu mbrenda kësaj begatie që Zoti na ka rikujtu neve sa Allahu është ai që ju ka mundsu juve të keni vendbanim. Se sikur mos na mundson të Zoti, do të ishte njeriu ai ndoshta që nuk do ta kente shtëpijen, ose do të jetonte me një tjetër standard të jetës, sikur Allahu xhelalu teala mos ia lësonte dhe mos ia jepte njeriu të mendjen për ta ringjall pastaj, për ta shndruar ata, për ta shtyr në dobi që njeriu me kalimin e kohës të vinë çdo herë të përparoj në aspektin pra të ngrit standardin e vet aty ku ai banon. Nuk ka dushim se neve shpesh herë këtë dhunti nuk e ndimi. Përgjigje është, ose arsye është, se shumica jonë sot ka shtëpi. Dhe shtëpijin, ose këtë begati, e ndin vetëm ata të cilët në vërtet nuk kanë shtëpi, ata të cilët janë refugjat në për tenda ndryshme që jetojnë në për kampe, dhe një pjesë e jona e ka shiju i thësin, e ka shiu të merrin dhe frigën se çka është njeriu me jetu dhe thot me një tend. Çka është njeriu me jetu mbrenda me një kamp ku nuk plëcën a standardin më të vogël dhe thot për mi plëcu nevojat e krijesës njeri. Këtë begati e ndin gjitha ta që janë të braktisur, të gjitha ta të cilët janë pastre, shkonin strehimore të plegjëve, strehimore ndryshme, që njerëzit dhe ata ndrojnë një ditë, të kthehen dhe ndrojnë një ditë ta bojnë vetëm një gjumë në shtëpinë e tyre. Pa ma prasysh ku është ajo, a është diku në mal, a është në qytet, është e vogël, e vjetër, e re, nuk është me rëndësi. Me rëndësi është që ajo dihet që është pronë e tij. Dhe këtë e kërkon njeriu dhe shpesh herë dhe i smuri e ndin të thot begatin e shtëpisë, kur ai nuk është pra prezant në shtëpinë e tij, ku është diku në spital apo në vende tjera duke u mjekuar. Nuk ka dyshim se kur po flasim për këtë dhunti, nuk e kemi për qëllimin që neve ta bëmi dërtin ose të jetë fokusi jonë se si duket shtëpia, se si është ajo ku neve do të jetojmë. Kjo është do thotë dëshira dhe mundësitë e njeriu, se cili njeriu ka shijen e vet, i ka mundësitë dhe kompetencat e tij, i ka përgjegjësi dhe detyrat e tij, e do ta krijon secili në bazë asaj që ai mendon se mundet kjo me qenë një shtëpi e imja ose e trashëgon për prindve kështu më radh. Fokusi jonë i ndërruar vëllezër nuk është këto. Nuk është te materiali, se si është ndërtu, nuk është te arkitektura, nuk është te interieri i mbrendshëm se çfarë neve kemi vendosur mbrenda shtëpive tona. Këtu neve nuk e kemi problem se këtu ku gjë jemi avancuar dhe kemi ecë përpara. Problemi jonë është diçka tjetër. Mesazhi jonë i kësaj hutbe është diçka tjetër. Si ti rregullojmë mbrenda do të thotë shtëpia tona? Ka plot obligime, është një jetë e tëra, e një kopeje, e një
antar sijen brenda e disa individave, ajo që quhet familje, dhe si ne ta ruajmë do thot mbrenda këtë familje, mbrenda shtëpisë. Sepse kjo kushiqe me kalimin e kohës ka marrë një tronditje, me kalimin e kohës ka fillu mu plasarit. Dhe nuk është problemi te gjërësia e shtëpisë, nuk është problemi te standardi i shtëpisë. Jënë disa faktor tjetër që e bëjnë, që e sjellin pastaj qetësinë, e sjellin rahatinë, e sjellin lumturinë. Tham sepse shtëpia, ekzistimi i saj, i sjell vetëm disa faktor, na ruan nga disa faktor. Por nuk është kusht që ajo mi sjell disa gjana elementare që e mbajnë gjallë familjen. Ju ishini se në botë ka pallate ndryshme. Por aty njerëzit që jetojnë janë njerëzit më të vujtur, do thot mbi rruzën e tokësor. Anën tjetër kemi qatia, kemi disa shtëpia do thot që mund të dikush aty as kafsha ndoshta nuk mundet me jetu. Por rahatia dhe qetësia shpirtërore tek të njerëz që është, nuk është tek ata që janë rrafsh në qytet. A thua shtohet pyetja sot, ku problemi jon? Ku problemi jon? Është i shtëpia këtë, kemi shtëpia, kemi rahatin, se cili do të thotë sot më mirë se tjetri. Është komoditetin prezent, është standardi, ajo që e kërkon koha. Dhe këtu ne nuk e kemi problem. Problemin e kemi te problemet e mbrendshme mes antarëve të familjes që janë mbledh si pasoj e mos mbikëqyrjes, do të thotë mos renovimit të mbrendshëm të shtëpisë. Sa prej neve sot kujdesim dhe thot që të marmi pastrime generalet bohën bëna shtëpis, kërkohen kompani që në shëndru sot, bojnë oferta ndryshme, pastrime kimike, generale, emrat mdhaj, dhe si cili dhe thot gjdo verë të në tënë me bo një renovim brenda shtëpis. Apo? Me ndru një dritare, që kjo e vogël, që kjo s'mu pëlqen, po du matë madhe, që to jënë vjetru, po dhe na me ndru një kuzhin, një diqka. Por, sa prej neve dhe thot, jenë të interesu me bo atë investimin brenda shtëpis, atë renovimin të cilët, ndal ga dal dhe thot, kjo kushiqe, familja, po e ka një tronditje dhe po ndodhin disa gjana brenda familjes muslimane shqiptare, për cilat nuk jenë kont njoftra. Dhe që si ka mundësi pastaj, brenda dhe thot, një shtëpije, brenda një qatije, ketë kaq probleme, dhe esenca e problemeve nëse i shikomi pastaj, është shumë e vogël ku nisë. Por çka nuk ka pas ndërhyrje, nuk ka pas renovime aty, dhe kjo problem është zgjeru, dhe ka marë për masa atë gjera, sa që ka humë qëtësia, rehatia, dhe është shëndru pastaj shtëpia, vendi më i pa dëshirum për dikon për antarëve familjes. Gjithë shka tjetër, është i dëshirum për të menajt, vetëm kur vjen të pragu i shpis me hi, e orenjë shtëpinë si kur me qume një burg. Për shka këtë problemeve të mdhaja që janë brenda shtëpis. Për qëfar ne muslimanët jemi dëngarkum, do thotë më kujdes për këtë, që po flasim për këtë intervenimin e mbrendshëm. Jena të motivum nga ana do thotë hynore nga Zote, ku e në fusekum u ehli kumnara. Rune vetën dhe familjet e juve nga zjarmi gjehnemit. Psa ka mundësi që brenda antarëve të familjes më bo shkaktar një një tjetën me qunë gjehenema, po Zotin arrujtë. Ka mundësi që nëse ne nuk jemi të kapëshëm brenda antarëve të familjes dhe nuk e ndimomi një një tjetërin, në bomi shkaktar dhe thot që me qunë një një tjetërin gjehenem. Pse? Shtrohet pytja, që shka mundësi me qunë? Ka mundësi, sepse këto problemet e vogla po na vinë deri te një problem i madh, ku vllau në vret. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e tha një fjalë kur u pyetoi dërguami i Zotit, çka është halli këtë në veçi vritën e mes vete? Fa al-qatiru al-maqtul fi an-nar. Vrasi dhe i vrami janë në xhenem. O i dërguami i Zotit po thot për vrasin pedim që ka ngre dorë, po ky shtrimi tash, çka është halli ti? Ka thonë edhe ky, si kur të kish mujtë e kish vra, ma përpara vrasin. Pastaj gjana tjera do thot që familja do thot fillon më shkatru, kur neve lami problemet më plasadi dhe nuk ndërhymi intervenimet e mbrendshme. Kur neve nuk interesohemi për brenda familjes çka po ndodh, dhe lajmet pastaj ku vijnë të thotë për jashtë. Ipën sinjale të thotë se në familje ka hyrë një virus. Ka hyrë një virus
i duhanit, ka hy një virus i alkoholit, ka hy një virus i bastorës, ka hy besa një virus i drogës, ka hy një virus i vjedhjes, kush ka ndodhë brenda familjes, dikush pi antarë familjes i ka bu këto vepra të shëmtume, dhe pastaj atë virus e ka sillat problem brenda familjes. Pse? Për shkak mos intervenimi ton brenda. Pastaj përgjësia për Allahut, Allahu ka me dvej ty për familjen tonë, dhe ti që je krye familjar, ti që je buri i shpis, kryesori, ti që je shtylla shpis, Allahu dvejt e ke hup këtë kope, apo e ke rujt. Qysh e vetë zotnia qobanin e vetë, e denon mbramje nëse nuk ja këthen kopen, pse se ka morë përgjësi, që ka qdele i ke morë, shëndosha dhe kimi këthy prap në shpe, kimu kujdes gjithë shka, për jetën e tyre, për shëndetin e tyre këmë më kujdes, nëse i si atë dëmtume, apo i ka hongur ujko, ti e plogari. Je plogari, je përgjësi, sepse ti e përgjës për ta. Dhe ne jemi përgjës për familjen tonë, Zoti ka më na pyt, a e kemi rujt, apo e kemi lonë, do thot, derën qelë dhe kush donë që ka dënë të banë. Pastaj, motivi jo nështë që familja është vendi ku ruhet pasuria jonë, ku ruhet trashëgimia jonë, ku ruhet gjaku jonë, ku ruhet gjeneza njerëzore. Gjithë shka që është para teje që është investu, ruhet mbrenda. Dhe pastaj shka është që ne motivomi nga kjo familje, pastaj del një shoqëri e mirë. Por kur familja hyn virusin mbrenda në familjes, që kjo virus del në shoqëri. Pastaj e infekton tjetrin, e infekton tjetrin, dhe kështu më radhë do thot shpërndohet një keqe mbrenda shoqërisë, dhe pikrisht neve jemi të interesum, do thot plasaritet mos me ndodhë jashtë, por neve me intervenu mbrenda. Sepse shtëpia është pjesë e shoqërisë. Qëllimi kryesor ndër unë vëllezër që neve po mundohemi me përcjell mesazhin është që çdo herë mbrenda familjes ta sjellmi dobin dhe ta parandalojmë të keqen. Të keqen do të talojmë te dera e shtëpisë, mos të hyn mbrenda, sepse ajo kur hyn mbrenda, çka bën? Ajo bën rrëmuj dhe të lloviç shtëpinë. A keni pa kur vjen dikush prej musafirëve dhe ka një fëmijë pak më problematik, pak më energjik se tjetë, dhe thot antarët e shtëpisë gjithherë, sidomos gjinia femërore shqetësohen kur vjen që ky personi i familjes me fëmijë. Pse? Siç ta fëmijë e bëjnë rrëmuj shtëpinë. Vëzdojnë, nuk kanë dëshirë. Hyp dikon, thën diçka, kërset diçka dhe nuk kanë dëshirë më ardhën brenda. Kështu është do thot problemi i cili na hyn brenda shtëpisë. Dhe shpesh herë ai krijon rrëmuja nëse ne nuk dimi me izolu, nëse ne nuk dimi mund dal gadal, pra nuk dimi me gjet, me sjell dobijën brenda familjes tonë dhe me parandalu të keqen. Shumë shpejt po i përmendi disa mjete për cilën neve na shtyn për me ruj, dhe thot, ato renovimet e mbrenshme që kena nevoj mbrenda familjes, mos më ardhë dhe të plasaritja. E para është që me egzistu mbrenda shtëpis imani. Jo friga nga të pse ti je aj cili e udheq familjen. Jo pse ti je aj që e ki paran. Nuk duhet më mbjell kë mentalitet mbrenda shtëpis. Mbrenda shtëpis duhet më mbjell fri respektin dhe i Zotit. Je ti apo nuk je, antarët e familjes duhen me ditë se ka një Zot që i mbi këshyra ta. Dhe nuk duhet me ndodhe keqë që janë brenda dhe nuk duhet me pru të keqen që ka mbrenda shtëpisë. Pra me egzistu imani, mbi këshyria hynore, mbrenda antarëve të familjes. Kur njeri u e përmend Zotin, pasta i mëson antarë tjetë familjes, kur hymi në shtëpe, kur dalmi për shtëpisë, kur hami bukë, kur e krymi bukën, bejtul ledhi, kale nebi, me thelul bejtu, judh kërfi a ismullah, ajo shpi që e përmen Zotin dhe ajo shpi që nuk e përmen, është si kurse shtëpia dhe thëtë dhe varët. Një shtëpi e gjallë, që ka antarë familjes, është ajo shtëpi që e përmen Zotin. Hynë me bismillah, del me bismillah, thot elhamdulillah, thot Allahu Akbar, dhe e shtëpi që nuk e përmen Zotin, Allahu në rujtë që ndrohët, dhe thot në vareza. Pastaj falja e namazit, me qenë dert i krye familjarit, mu që me falë namazin, jo ti mu që me falë namazin edhe si kur subo, pse unë s'kam drejt, njerëzit jonë të fjetë, mos t'i shqetësoj, ja. Ku e në fësekum vë ehli kum nara? Nëse ty dhimët me që djalin tënë në ora 5 me falë saban se kam i shku në ora 7 në pun, veç me ndoja ku e në fësekum rune vetën dhe familin e ju prej zjarë e gjenemi. Nëse dënë me rujt, ti dush me që në ora 5 edhe në ora 4, nuk është problem. Që ajo dhimbje që neve dë thët është e mbrenshme, është dhimbje natyrshme,
Sepse neve edhe shpeshherë, kur t'i qomi fëmijët e tonë në shkollë, çka bëmi në dhimën, do thotë dimrit ose verës, në temperatura qoftë larta ose tulta mi që në shkollë, po duhet pa tjetër. Kështu është edhe puna e namazit. Allahu ka thonë, fëstainu bi sabri o sala, kërkoni ndihmë tek Allahu me namaz edhe me sabër. Edukimi shpirtëror i antarëve të familjes. Pejgamberi Zotit falte namaz natës, kur vente momenti i fundit për më falë vitri, i thëndi kumi u e u tiri. Thëtë Aisha, thëndë pejgamberi, quaj Aisha dhe falë vitrin. Më zënë sabaj pa e falë vitrin. Apo, dhe thëtë kur mbjellët edukimi shpirtëror i antarëve të familjes, qua ke mor abdes, momentin e parë që hynë krye familjare në shpirt, du të mi pyt, e vlatë të veta e keni falë namazit. Jo në formë turnit. Apo, në folën dhe thotë respektit dhe dashurisë që ata donë me kuptu se namazë është gjaja elementare në jetën e besimtarit. Dhe me kalimin e kohës, çka do të mbjellë dhe do të qëndrohet kjo familje. Pastaj dituria mbi fe, mësimi antarëve të familjes. Pastaj biblioteka mbrenda familjes të ekzistojnë. Pastaj mësimi i dispozitave të fesë. Kjo është një pjesë e cila do të ndihmon dhe do të qetëson mbrenda familjes rahatin, sepse kur kemi njerëz mbrenda shtëpijës që lexojnë, mbrenda shtëpisë njerëz të cilët janë të edukuar frymën e Zotit, janë të edukuar rrugën e Zotit, ata dinë dhe kuptojnë kur njeriu e din kur krye familjari thot tutje Zotit. Ata e din çka është vlera e prindit dhe nëse don mi pa rezultatet e fëmijët tan edukoj ata në Islam, sepse ata vërtet do ta dinë se çka është respekti ndaj prindit. Pastaj takimet familjare, shumë e rëndësishme që brenda familjes duhet të ekzistojnë ndërun vëllezër, takime familjare, konsulta brenda familjes. Pastaj mos pajtimet që ndodhin mes çiftit, ato nuk duhen më shprehim pranë fëmijëve, ato mbesin mes çiftit, mes gruas dhe burrit që diskutojnë, ato mundën me qenë probleme të kohë gjatë, mundën me qenë probleme me vite. Është shumë e natyrshme që neve të kemi mos pajtime, sepse Zoti nuk na ka kriju të njëjtë. Jetojmë me një shtëpi, jetojmë me një çati, por jemi dy krijesa të njëjta. Secili është thot tip në vete dhe mos pajtimi është pjesë e jetës, por mos pajtimi mos mund shndru me një akt. Kur ti mendon se armiku kryesor është ai që ti ke mos pajtime brenda shtëpisë, ai mundet me qenë gruaja jote, mundet me qenë djali jot, mundet me qenë vajza jote, por këta nuk janë armiqtë tu. Këta janë njerëz të cilët ti nuk ke mos pajtime me ta. Nuk po mundni mu koordinu, nuk po mundni me gjetë gjuhë përbashkë. Dhe shpesh herë kjo është shumë e natyrshme, por armiku nuk është armiku, është dikon tjetër. Një armik është që nuk shihet, a është djalli që mundon me mbjell zjarr brenda shtëpive të juve, dhe armiku tjetër janë dushmën zemërlik që janë shumë që mundojnë të thotë dhe me paqë zjarmi në shkallë brenda shtëpive të juve. Pastaj tjetra është që është mbikëqyrje e vazhdueshme, një prind i cili për kohë gjata jeton jashtë familjes, një prind për kohë gjata që shtëpia e tij është vetëm vend ku ai e bën xhumin, çish mundot ai me prit të thotë respektimin e gruas, çish mundot me prit respektimin e fëmijëve, të vajzat veta kur atënve i mungon gjëja kryesore, ajo është prezenca jote. Kur je ti prezencë brenda shtëpisë, gjithçka shkon më mirë, sepse ti je shtylla, ti je ajo siguria kryesore që nihet radia dhe ti ai motivi, energjia kryesore që i shtyn familjen gjithë me ecë përpara. Pastaj edukimi familjar është diçka, një proces i vazhdueshëm që duhet më vazhdu dhe feja neve na mëson. Dhe shumë interesante është hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe me këtë po e përmbyllim këtë hutbe. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, idha stemsaytum fakuffu sibyanakum, kur vjen nata thot shtyni fëmijët e juve brenda. Shikoni do të thotë çfarë porosi profetike, çfarë hikmeti hynor, dhe këto nuk mundet me thon dikush vetëm ai që është inspiruar nga i Madhi Zot. Thot kur bie terri, kur vjen koha namazit akşamit, mos i lëni fëmijët në rrugë, thot mbyll shtyni brenda. Pastaj fi inna shayatin tantashir hinu idhin, sepse ajo koha është kur djaj, kur gjend krijesat padukshme shpërndahen, do thot, sepse është tash nata, është nata kur bëhet krimi, është nata kur bëhet vjedhjet, është nata kur bëhet sherrin mbi fytyrë tokës. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ma yantiku anil hawa, ai nuk ka fol nga hamendja vet, po i ka har shpalla. Ka thonë ai është koha kur shpërndahen djajt. Mos i lëni fëmijët e ju mu taku me ta, sepse ata do t'i bojnë keq pastaj.
Thot pastaj, kur shkon një pjesë e natës, do të thot, mbyllni ata mbrenda shtëpive. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mbyllni dyrt e juve, mos i lëni dyrt hap, dyrt e oborrit, dyrt e shtëpisë, thot dhe kur ti mbyllni ato përmendë Zotin. Kur ta mbyll shtëpinë tënde, kur ta çel, thuaj bismillah. Përmendë Zotin, sepse kjo është ajo që e ndihmon njeriu, ajo që i jep bereqet, sepse po e mbyll dhe po e qel shtëpinë tënde me emër Zotit. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot mbyllni ent, mos i lëni ent të hapura, mos i lëni ushqime do thot në përvende trueza në për kuzhinë, thot mbyllni ent të juve dhe kur të mbyllni ato përmendni Zotin. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe mos lëni zjarr dhëz, mos lëni diçka që e rrezikon do thot jetën e juve, sepse këto janë mësime që na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Do të jenë ato të cilët ata të cilët do të përfitojnë vetëm ata që i marrin këto mësime dhe i jetojnë jetën e përditshme, sepse modeli që ka sjell pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për ruajtjen e familjes dhe çysh ka qenë do thot modeli më i mirë që ka njohur ndonjëherë njerëzimi, andaj ne kemi shembull pejgamberin ton se si duhet ta rumi familjen tonë dhe si duhet mi të kujdes. E lusë Allah në gjellit ala në këtë ditë, gjumaj e këtë ditë qej, që të narun neve, të rrun shpia të tona, të rrun gjithë antarët e familjes, ata që janë smutë mbrenda shtëpia të tonë, Allahu t'i shëran, ata të cilët janë të varfër, Allahu t'i pasuran, ata që kanë halë dhe bela, Allahu t'i alargan, ata që kanë sihër dhe magji, Allahu t'i aprish ato magji, çdo keqbërës që tenton me hyjë mbrenda shtëpive tona, Allahu mos ia boft kur me hyjë në prag shtëpisë tonë. Çdo keqbërës që gjendet mesin e familjarëve tonë, i cili tenton të thotë rrëmujin me kriju mbrenda familjes, çdo kurrë që ka përgatit, Allahu e boft që kurtha e tij mu kthy në shtëpinë e vet. Allahu çdo njeri i cili tenton me bo përçarje mes çifteve, mes familjeve, mes antarëve të familjes, e lutim Allahun xhelal te ala që ti ndal këta keqbërës, këta sherragji ti ndal, dhe kur Allahu mos t'ia mundson që kurtha të tyre dhe ajo keqbërja e tyre nga zemrat e tyre që bëran mos realizohet kur. Lutni ajo Allahun xhelal te ala në këtë moment, këtë çast, sepse Allahu i din, i dëgjon lutjet e besimtarëve dhe u përgjigjet atyre.